Ndonë se vazhdimi se antës ishte caktuar për orën 11 në këtë kohë në kuvend, nuk u pan deputetet e koalicionit pan dhe as të listës serbe të cilet e kishin thirrur këtë seancë. Por në seancë nuk munguan deputetet AKR-s pjesë e koalicionit pan. Në seancë erdhe dhe deputeti tashmë i pavarur, Korab Sejdiu, i cili dha dorëheqje nga AKR-ja, por mungoi deputetja LDK-s Teuta Rugova, e shumë përfolur gjatë përpjekjeve për konstituimin e institucioneve të reja. Në mungesë të panit, seanca u ndërpre për të vazhduar në orën 14. Koalicioni pan kanë kërkuar që mbledhja të fillojë në orën 10. Na pipresim që një orë, që në 11 caktova seancën, tash kanë kalu veç afër 20 minuta, kështu që pe ndërpres punën e kësaj seance, sot, tash për tash, dhe vazhdojmë në orën 14. Këtë herë, deputetet e panit dhe të listës serbe u paraqitën në salën e kuvendit. Pan arsyetoi mungesën e tij dhe propozoi kandidatin për kryetar kuvendi. S'ka pas në një arsye tjetër, po ka pas arsye pragmatike që një pjesë e deputetve të koalicionit ton nuk ishin ende në sallë dhe për atë nuk ishim në ku. Ju lutem në mirëkuptim, kandidat i joni për kryetar të kuvendit nga koalicioni parazgjedhor dhe nga parti tjera politike është zotri Kadir Veseli. Në sallë janë 113 deputet momentalisht. Po, 14. Me propozim të kryesusit të seancës që të votohet me ngritje dore, me 62 vota për, 52 kundër, kryetari kuvendit u zgjodh Kadri Veseli. Kundër Veselit votoi edhe Korab Sejdiu. Nën kryetar të kuvendit u zgjodhen Gjavit Aliti, Aida Dërguti dhe Kujtim Shalja. Por u përsërit votimi dhe u desh të shkohet në pauzë për mungesë votash për zgjedhjen e nën kryetarëve nga minoritetet. Kështu që do të më bëni pauzë 15 minuta, më marr vesh, njerëz do të votojnë. Unë nuk po kuptoj pse s'po votojnë njerëzit. Unë vetë i pari harova që më vetë vendosjes dhe nuk ndosht të votoj. Më pas, me 61 vota pro, u zgjodhen Myfera Shinik nga komunitetet jo shumis dhe Slavko Simic nga lista serbe. Ju falenderoj që pat dorim me mue dhe me dirut gabimet e mija, e posaçërisht falenderoj shërbimin administratën a qështem të kuvendit dhe zotrion Ismet Krasnici, po cilën s'kisha mujtë për boas dy fije bashkë. Me tuftuar Veseli që ta marrë fjallën deputetet e vetë vendosjes të LDK-s dhe alternativës e lëshuan salën. Krye parlamentari Veseli derisa vuri në pas e zgjedhja e ti rastisi të jetë në një ditë rëndësishme, në 27 vjetorin e kushtetutës e Kaqanikut, thirri për unitet. Faleminderit shumë, faleminderit urime 7 shtatori dita e kushtetutës. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Do të përpiqem që zyra e kryetarit të kuvendit të pasqyroj vullnetin e qytetarëve tanë për unitet kombëtar, për bashkëpunim dhe mirëkuptim mes forcave politike parlamentare. Duhet të orientohemi në çështjet e interesit strategjik të vendit, forcimin e shtetit, rikthimin e madh të besimit qytetar në institucione dhe përmirësimin e cilësisë së jetës së qytetarit tonë. Çështjet që kanë rënduar situatën politike në dy vitet e fundit, si çështja e shënimit të kufive, përmirësimi i raporteve me fshinjet dhe rregullimet i brendshëm administrativ i komunave në Kosovë në vendin tonë, nuk janë çështje as e dëshirave, as synime vetëm elektorale të një partie të saktuar. Veseli përmendi 5 çështje më të rëndësishme për vendin që presin zgjidhje. Të kemi qëndrim unik për implementimin e reforma që mësojnë zhvillim ekonomik dhe punësim. Kemi qëndrim unik në implementimin e reforma në arsim dhe shëndetësi, të kemi qëndrim unik për krijimin e ushtrisë së Kosovës, të kemi qëndrim unik në implementimin e kriterëve për liberalizimin e vizave, të kemi qëndrim unik për agjendën tonë të integrimit euroatlantik dhe edhe për dialogun me shtetin fqinë e Republikën e Serbisë. Në fund, ai paralajmëroi për të shtunën seancë për votim të qeverisë. Zgjedhja e kryeparlamentarit Kadri Veseli vjen pas 6 seancave të ndërprera.